E dyta, po? Sistemi arsimor në cilën ngrit policia. Ma mos t'ja vëm fajn arsimi tani, arsimi do t'ja vëm fajn. Po pa tjetër do t'ja vëm arsimi. Unë mendoj që arsimi nuk ndikon vetëm të policia, por edhe mos harrojmë që ka qenë një periudhë që diplomat në Shqipëri blieshin me para. Krishnik, tani mund të ketë shumë arsye. A mund ta mbaroj unë? Jo, mbarojmë, dakord, dakord. Nga ana tjetër mendoj që ky është dhe një problem social. Mendoj që është specifike shqiptare që janë thyer shumë tabu të shoqërisë shqiptare. Unë do të bëja një pyetje. Pse nuk kemi shtëpi bari në çdo qytet apo fshat të Kosovës? Është vetëm se ka shtet fort? S'ka nevojë. Apo edhe ka një lloj tabuje që qoftë segmentet ndryshme të shtetit, qoftë vetë shoqëria mos përfshihet në disa krime apo çështje të cilat janë tabu për një shoqëri. Unë mendoj që në disa aspekte shoqëria shqiptare ka kaluar ylberin. Ylberin negativ, flas. Dhe kjo i në këtë, kjo është një faqe e zezë historisë, qoftë për shoqërinë, qoftë për policinë. Okay. Po. Nuk e di, a jam i qartë me. Jo, i qartë je, dhe Gledjona kishte diçka ndërkohë. Zotë Ismail ju tha që pse s'ka Kosova shtëpia bari, por nëse të marrim për rastin e shtëpiave të barit, shqiptarët nga Britania e Madhe i mësuan, nga Spanja, nga Belgjika, nga Holanda, kështu që kjo nuk është një paralelizëm për të marrë shembull pse s'ka Kosova dhe pse ka Shqipëria. Jo, jo, janë dy gjëra të ndryshme. A mundet ta të shpjegohem? Për shembull, fermeri në Kosovë, i cili e mban biznesin me gjithë nipat, familjet, në një familje të madhe, trajton biznesin e tij. E ka një lloj tabuje që atë fermën e tij, në cilën mbjell domate, speca, patate etj etj, në një moment ta rrafshoj dhe nipat apo fëmijët e vet ti trajtoj për të mbjellur kanabis. Kjo i përket një analize tërësi sociale tjetër, dhe në qëse i referohet shpijave të barit në Spanjë apo në Britani, shpijat e barit janë diçka të ndërtuara artificialisht si një biznes në marrë shtëpish dhe apartamente shmeqira nga krimi organizuar dhe nuk lidhe drejt për drejt me fermerët të cilët kanë shkatruar bizneset e tyre dhe janë futur rrugës së krimit. Në Shqipëri kjo ka përfshirë gjithë shoqërinë. Do të thënë, nga Gjirokastra deri në Tropoj, do të thënë janë, dhe kjo nuk është bërë në mënyrë individuale. Pse? Sepse Shqipëria është një vend i vogël. Të gjithë njohim çdo kënd dhe çdo kush na njeh. Dhe kështu ndodh në çdo fshat, në çdo qytet. Është e pamundur që ai fshatari të mbjelli kanabis vetë, mos ketë djeni kryeplaku, mos ketë komuna, mos ketë djeni policia. Pra, e gjitha shkon në një efekt zinxhir që është një lloj pandemie kriminale që ka përfshirë gjithë shoqërinë dhe shtetin. Dhe kjo tashmë është shumë e vështirë që të ndalet, derisa arritin në niveli që një qeveri e cila brenda mandatit vet ka ndryshuar nga 4 ministra, nga cilët gjysma i kanë dalë me probleme të lidhjes së krimit të organizuar. Kur arrin në nivel ministror, atëherë imagjinoni se ç'mund të presim ne nga shefat e komisariateve apo policët e... Po, jo vetëm